Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dersin e sonshëm që e paralajmërum nga libri Metodologjia e pejgamberëve në thirrjen drejt Allahut subhanahu wa taala. E paralajmëruam mirë po mendova që të flasim për namazin, pak një thirrje për mosfalësit e namazit, apo ata të cilët vetëm e falin namazin e xhumos, pash një fletush që kish përmbledh vllajën e Shqipnisë, unë shemë, e thash ta lexojmë ato, le të jetë një lloj përkujtimi, apo çu ka thënë Allahu subhanahu wa taala, fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, përkujto se përkujtimi ju bën dobi besimtarve, apo don gjithata që shikojnë videon, gjithata që na ndjekin, që le të jetë një lloj përkujtimi, dhe normalisht le të mësohen se si mu argumentu ndaj atyre të cilët nuk e falin namazin, sepse namazi është lidhja direkte me Allahun subhanahu wa taala. Namazi është që ti kokën tënde po e zbret poshtë, po i bjerë sejdë Allahut subhanahu wa taala. Sejdja është, ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, në sejdë je më afër Allahut subhanahu wa taala, andaj thot shtoni duat. Një ndër adhurimet më të mëdha nga shtyllat e fesë Allahut subhanahu wa taala, do të thot shtyllat e islamit, është edhe namazi. Pas shahadetit, më një herë pejgamberi alayhis salatu wassalam çfarë ka thënë? Thot es-salah, namazi, sa që para vdekjes, në agonin e vdekjes e ka përmendur namazin. Es-salah, es-salah. Ka u vdia, o qu es-salah, dhe përthon namazi ka thonë, a u falë namazi. Përthon, atë shumë i ka thonë rëndësi namazit. Edhe puna e parë që në ditën e gjykimit, Allah subhanahu wa ta'ala, e gjykon apo e pyt njeri në është namazi. Nëse namazin e ka në regull, atër qështje tjera i ka ma të lehta. I thash lënsit të namazit, fatkecia e jote është më e madhe që nuk e falë namazin se sa e iblisit, e krye shejtanit. Më tha, që ka mundësi kështu më konë që në majket se iblisja, po a e dini o vlazni që Allah subhanahu wa ta'ala i urdhëroi me lajkët edhe iblisin me rënë sejdë. A ju urdhëroi sejdë falëndërimi, sejdë respekti. Dhe kush i ron sejdë dhe kush nuk i ra? I ra sejdë, i ron sejdë me lajket Allah subhanahu wa taala. Ndërsa krye shejtani iblisi alayhi lan nuk i ron në sejdë. Dhe si shkak që nuk i ron sejdë Allah subhanahu wa taala, ai u largua nga mëshira Allah subhanahu wa taala. U largua dhe u afatizua. Më thonë, deri me një kohë kur do të rinjallët dhe do t'jep logari para Allahut subhanahu wa ta'ala. I thash nga se iblisi nuk i ronë sejde Ademit a.s. dërsa ti nuk i bie në sejde Zotit të botëve, a ka fatkeci më të madhe se kja? Thot, o lënsi namazit. Thot, përse nuk falësh? Ku është problemi? Një namaz 10 minutësh? Nëse 5 vaktin e përmledh krejt me një kohë, sa të bohën, vlasni, një orë për të bohët, një orë e gjysë të bohët. Nuk të bohët ma shumë, Allah jem. 22 orë i ku i kituat, që ka dush bën në suazat halalit. A nuk meriton Allah subhanahu wa ta'ala miron sejde? A nuk meriton Allah zëgjel? A nuk meriton Allah subhanahu wa ta'ala që krejt këtë bohët, ta kalon ty në shërbim. Po merë frym pa para. Po shikon gjithaj, synjët është mrekullia ma ma dhe Allah, të kënjëri ju. Po shë, po dëgjan, po nuhat, është qim ki, gjithat mirat e Zotit i ki. A nuk meriton miran sejsh dhe Allah, kryusit absolut, kur dhe dalim para Allah, olën si namazit, a e ke pytur vetën përse nuk falim, qëfar të pengon ty nga namazit, qëfar po të pengon ty? Së po të pengon kërkush, s'ki dhun, s'ki presion për mos me falë namazit. Mundesh me falë edhe në xhami, edhe në shtëpi, edhe kudo që të jetë puna, që e ke punën, ti e falish namazin. Që shkon në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se është dalluar ky ummet nga ummetet e tjera që e falin namazin kudo që janë. Qoft në punë, qoft në vendin e punës, në treg, ku e diun, kudo që janë përveç varrezave edhe do të thotë banjova, apo veceve nuk lejohet mu fal. O ti që fle në kohën e namazit sabahut. Pse nuk e falë namazin e sabahut? Kone namazit, haja ala salë, haja ala lë felë,
e janë namaz, e janë shpëtim. Pse nuk e falë namazin? Po të thirë muezini. Thirja e zani është thirje Muhammedit a.s. Thirje Allahot a.s. E janë namaz, e janë shpëtim. Sa ke për të jetuar në këtë dynjo vlovje? Sa do të jetosh? 50 vjet? 60 vjet? 70? Ndërsa Muhammedi a.s. ka thënë, mosha e umetit tim është nga 60 deri në 70 vjet. Është mosh mesatare tek umeti jem, që nga mosha 60 dhe 70 jenë ajo mosh që është mesatare e umetit tem. Dhe më thonë që do të vdesin nga mosha 60-70 vjet. Po të afronë vitet o vlovi jem. I ke bo 30, 40, 50, 60. Qumër falë në mosë? Qumër falë në mosë Allah s.w. t'ala ta falë mëkatin, o vlovi jem, ta falë mëkatin, nëse sinqerisht, 50 vjetë se falë, vitin 51 që falë, deri sa të vdesish, ndoshta një vdit ki mu falë, edhe ka me ta marë Allah s.w. gjelë shpirtin, ki me dalë fashe varë farë Allah s.w. t'ala. Ti falë Allah s.w. gjelë mëkatet. Veç boju i sinqert me kryusin absolut. Por atë arsiu këtheu, që shtatë Allah s.w. t'ala, o ju turm, o ju që i kini ngarkuar vetin me mëkate, Theunit e këllo, sëpse ajo është fale si madhë shumë. Këtë senet i kebo nëse i kebo, po këtheju, se një person pishman lëku është prej pendimit, ka thonë Muhammed e lësën sëmë. Pendojt e këllo, zëgjel. Nuk ke pas rrëth që ka falë namaz, nuk ke pas babë, prind, këdhune që të ka nëzit. A e dëgjove këtë fjallë, shtinë në praktike dhe njësja namazit me lejnë Allah të smanë o të ala. O lënë si namazit, o ti që nuk të shohim në gjami. Në kone pejgamberi s.a.s. vlazni, sahabet pejgamberi s.a.s. kur nuk i ka pa njerëzit në gjami, kush kanë qenë ata vlazni? Munafikat. Njerëzit munafik kanë qenë, apo kanë qenë i smur, ka qenë i smur, kanë shkuaj, kanë qërë, ku jesë, kemi pa. Sepse një shenje imanit është i ku qëkësh në gjami. E afron. A kini vetë vlazni kur se falish namazin në gjami, qështë të shkon koha e namazit, deri të koha tjetër gati. Edhe gjysori një orë, o, paska bo vakti tjetër, që ta fali namazit. Dërsa kur ta fali në kohë në gjami, e ki shumë më të lehtë me lena Allah të zëvëgjen. Për vetë se në gjumo po të shojmë, elhamdulillah prapë themi, elhamdulillah një pik një shkëndi i mane ka kë, që penzit për me shku me fali namazin e gjumos. Po pas gjumos dije që vetëm me një gjumon nuk mund të shpëtosh. Nuk mund të shpëtosh. Pa falë 5 vaktin. 50 o vlazni. 50 Allah zë më gjelë i ka urdhnu. Mirë po, gradualisht ka ro 40, 30, 20, 10, 5. 5. Dhe këj 5 që shpërblet sikur 50 namaze. Kush të pengon nga namazi për Allahun, edhe pse ai nuk ka nevoj, Allah zë vëgjel vlazni, nuk ka nevoj për ibadetet tona. Na qëfar do ibadeti që e bëjmë, na e bëjmë për vetën tonë. Sepse do t'japim logari për ato gjëra që i kemi po. Allah zë vëgjel nuk i ponë padrëci as kujt. Ka lënë dëshmitar, qofë prej me lojkeve, qofë prej njerëze, kam i dhonë tokës goj me folë, kam i dhonë gjdo gjoj e goj. Si dëshmitar para Allahut subhanahu wa taala për ty që a ke fal namazin, a ke bë vepra të këqija. Pastaj thot: Allahu kërkon nga ty 5 namaze gjatë ditës edhe natës. Ai të ka dhënë fuqi, pasuri, furnizim, bashkëshortë dhe fëmijë. Kreti ka dhënë Allahu. A nuk meriton ky krijues absolut që më kthy dinit Allahut azza wa jall me fal 5 vaktin? A nuk meriton ky Allah? Vallahi meriton. E ka kryu fëmijen në barkun e gruzë tënde, njërën më të mirë të përsosur, edhe të ka fu dashnin dhe fëmijes tënde, vetë gruja kur është shtatë zane, kur të ashe, kur t'i lëviz fëmija knaqët, nga lëvizja e fëmijës, se qëfar dashurie ka ndaj, prindi ndaj e vladit të vetë. Andaj nuk meriton kjo Allah, miron sejgjde, kryusit absolut. Qëfar të pengon nga falja namazit për Zotit në tëndë? Allahun hadithin kutësi, thot. Hadithi kutësi nuk është ajet kuranor, është
thot Allahu ka thon me fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me kuptimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot o biri i Ademit, përkushtoju adhurimit tim. E un do ta mbush gjoksin me pasuri dhe do t'i mbyll dyert e varfërisë. Nëse ti o vllaje I kthehesh Allahut subhanahu wa taala, je I varfër, por se I kthehesh Allahut subhanahu wa taala, Allahu azza wa jall syt kam I të mbush me pasuri. E kundërta është ka njerëz që kanë me 100.000 euro, mirë po prap në shpirtin e tyre janë të varfër. Friksohen prej varfërisë. A ka pare, anë është ka pare. Tutët. Këtu është se nuk ka lidhje direkte me Allah subhanahu wa taala. Ndërsa besimtari, edhe nëse s'ka anësh, e ka lidhjen me Allah subhanahu wa taala, e ka mbështetjen të vëkulin në Allah subhanahu wa taala. Thot, e nëse nuk e bën këtë, nuk bën adhurim dhe Allah subhanahu wa taala, atëherë do të preokupoj vazhdimisht me punë e lodhje dhe nuk do t'i mbyll dyert e varfërisë. Natë ditë punon, edhe prap tutët nga varfëria. Natë ditë punon. Prap e ka frikën e varfërisë. Mos e keq kuptoni që s'duhet me punu. A vë kupton? Sebepet I merrni, mbështetin në Allah subhanahu wa taala, edhe kaq, po nëse I bën ibadetet, ibadeti ty ta mbush synin tënd me pasuri. Sepse I mbështetesh atij e din që krijuesi absolut nuk të lën, o vllavi jam, nëse ti I bish në sejdë, a mendon që një person, një musliman, kur ti bjerë në sejdë Allah subhanahu wa taala, e prish gjumin mëngjes për hir të Allahut subhanahu wa taala në kohën më të mirë të gjumit. Dhe shkon në xhami e fal namazin. Mendon Allahu subhanahu wa taala që ti po të lekeç? Vallahi nuk lekeç. Nuk të lekeç Allahu azza wa jall. Ulën si namazit, çfarë të pengon nga falja namazit për Zotin tënd të lartësuar? Fjalët e muezinit siç tham. Hayya 'alas sala, hayya 'alal fala. E janë namaz, e janë shpëtim. Do të polemizojnë me ty tek Allah në ditën e kiametit. Si që thamë, Allah zë e gjelë, kam ju dhonë gjdo gje e goj. Kam ju dhonë Allah subhanahu wa taala goj edhe Kur'anit. Nëse e ke lexuar, nëse nuk e ke lexuar. Një ta gjohë dhe me këto mund të bëhet krijasa, po? Krahasim. Që kjo fjallë, hajale salah, hajale falah, ka me dalë në ditën e gjykimit kjo fjallë. Ah, pëse si ju përgjigja e zanit? Pse s'ju përgjegja me falë namazin? O ti drejtor, o ti inxinjer, o ti doktor, o ti bashkëshort, o ti prind, o ti punonjës dhe o ti shofer. Qëfar po të pengon ty me falë namazin? Po të tregoj një rap, ju tregoj një rast, një prind I një vlohët tonë. Tha, fillova me falë namaz vetëm e vetëm me këqyr ata njerës të cilët thonë se nuk kemi ko. Ky shofer ishte. E fali një muj ditë namazin, tha, u gjindë koha. E la prap. Pasta e ka fillu namazin, dhe mos e kalon. Fillimisht e ka post qëllimin me shiku, a kom ko, a s'kom ko, që po thojnë të tjerë që s'kom ko me fal namazin. Edhe u gjindë ke koha. U gjindë ke koha. E la, sepse qëllimin e kishte për këtë arsye. Pastaj, deshte Allah azza wa jall, edhe u lëzu, dhe tash e tutja akoma aje e falë namazin, është I plak, dhe falë namazin. Thë nuk ko, qështje këtu kam ko, apo s'kam ko, jo. Gjindët ko, Allah azza wa jall ta mundësan me gjithë kohën. Qëfar të pengon ty që kur hynë koha namazish, koha namazit të shtrosh si sëgjadën apo, edhe të falësh namazin, jenë rrugë, jenë uthtim, jemi në vend të punu, mere një sëgjadët vogël, shti e në gjepë, si të vjenë koha, nuk ki uj, ki lecime mërë të jemum, apo, mërë të jemum, e falë namazin, qitë e sëgjadën, është vendi pist, mere sëgjadën, falë namazin, je uthtare, falësh gjysmën e gjysës mi bjerë, se sunetet si falësh, vetëm farzin e falësh dy rekate. Thorë, për dy rekate e pëmonë tragjike. Për dy rekate. Këtu është qështja se shejtani po manipulon me ty që nuk pe falë namazin.
hajtë se ka ko, hajtë se ka ko, po jeta po shkon o vlovje, jeta po shkon dhe ki me dalë para lotës për notale. Kanë me të qitë në tabut, edhe tri gjëra kanë me shku me ty, një ka me mbet atje dhe dy kanë më këthy. Qka është e që ka me mbet? Është vej pra jote. Pasunia dhe fëmijët e tu kanë me të bajt deri tek varri. Pasunia dhe fëmija ka më këthy, ndërsa vetëm vepra e mira po e keqe ka me të mbet aty. Treguhet me një rast këtu në Kosovë më dohet, që njëri që ka pas pasunishën e ka shkruajt një letër. Edhe i ka thonë djalit vetë, thuj hoxhës që me qarapa me më vërros. Edhe i thot këtë letrën që po ta shkruj, mos e qel për vetë se kur të vdes. Edhe i maniti në ven. Vdes personi, pasuni po, edhe i thot hoxhës, hoxhë, emanet se të ne emaneti është shumë i rëndësishëm të këni, emanet thot i vdekni më kalon, babo më kalon, po qofte dhe në haram, thot emanet e kon valoj. Më ka thonë me bo me vlit, du të me bo, emanet se o gjuna mës mi a gjunë në vend. Jo, nëse të le emanet një gjuna me bo ti nuk e ban, emanet për të miro në regullimi. Edhe i thot hoqës hoqës thot, baba më ka thonë që me qarapa më vërros. Hoqëja i thot, jo, s'ko më nësik, thot. Do të me lasen, me vesh, me ato kreta, nuk me qefine, anik një slijot. Edhe e ikin qarapën, e lecën letrën e babës vetë. Edhe thot, o birje, këtë pasunin ki me lonë, hatta edhe nëse një par qarapa i marrësh me vitë, edhe qarapat s'kan me t'i lonë me vitë i me marrë. Qenë kërgjë heqë, më këllëta me një aspekt. Më thonë, pasunia ka me të metë në dy njo, kur që s'ki me bo me pasuni. Po të regon një vladje, një doktor u takova, kem në gjamija dhe të o gjallerim ke, po thot, sa njëri, po thot, se na pishojnë, po thot, para vdekis. Sa njëri, thot, pak para vdekis, o, parja. Se mend që aty i ka. Apo këftër, dikush e ka një qështë tjetër, ndërsa i personi cili e përmend Allahun, zdo herë ka fjallin la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Me qëka të preokupuosh vladje jem, që ashtu ki me dik. Me qëka të preokupohësh? Nëse preokupohësh me harame, qësh jetoni që ashtu keni me vdikë në fund. Preokupohi me dinin Allah të zëvëgjel, ki me pas tanë kohën duke e përmend Allahun Subhanehu ve Teala. Imam Buhariu, rahimu Allahu Teala, shënën sahihun e ti, nga Semurate bin Gjundub, radiallahu anhu, se ka thënë, i dërguari Allahu s.a.s. shpesh her i pyeste, shokët e ti. Thoshtë, a kini porën prej jush, ndo njëri, ndo një ëndër. Më njëzë, kër e falte namazin e sabaut, pasi që o këthente, e pysti, i pysti shokët e vetë. O shokët e mi, a kini porën e ëndër, ta komentoj me një aspekt. Një më njëzë i dërguar Allah s.a.s. në tha, në brëm më kanë ardhur dy njerës, dhe më thanë, zdo gjëllëre dhe eja me ne. Këtë lejë. Eja me ne. Unë shkova me ta dhe hasëm në njeri të shtrirë. I kanë kalzu, Muhammedit a.s. dy njerës, dy me lajke, se qëfar du të bëtë qështja atyre që s'falin namasa. Bo, thot, dhe hasëm një njeri të shtrirë. Thot, kurse një njeri tjetër mbi të qëndronte me një gurë, tek një gurë, me të cilën në qast i adërmoj kokën ati që ishte shtrir, i mshonte me gur, duke hedhur prej së lartë i mbi të. Me gur duke hedhur prej së lartë i mbi kokën e ti. Gurin kokën e ti të dërmuar undal. Njeriu që e hodhi gurin u ullë të amar atë, kurse aj me kokë të dërmuar për një qast, u shërua, si që dhe ka qenë. Koka e ti u këthuje në gjendjen e më parshme. Thot e pastaj njëri u me gure përsëriti veprimin e ti dhe bëri atë që bëri herën e parë. Dë më thonë, dëgodet me gurë, lëndohësh, parap kryon Allah zëbëgjel që shekon herën e parë,
prap me shiju dënimin. Qysh ka thonë Allah zë vajgjel, për qështjen e zjarit, që trupat lëkurat do të digjen, pastaj Allah zë vajgjel do të kryon lëkurat të reja për me shiju dënimin dhe shkenstarët apo hulumtuesit e kanë hulumtu se nervat apo ato receptorët e ndjesis janë lëkur dhe në momentin kur digjen, pastaj nëse futët zjari nuk ka ndjeshmëri. Për atë arsye, edhe njëheri kryon Allah zë gjelë lëkura që me ndi atë ndjen të zjarit, të djegjes. Nëse hiqet që kjo lëkura kret, dhe është vetëm ashti, nuk e ndjen ashti, nuk ka ndjesi ashti. Sepse receptorët që e marrin atë ndjesi për jashtit, nuk i ka këtu. Se që kjo receptor nga kemi thonë, apo, shkon në sistemin nervor, pas sistemit nervor, e godetja, jep, sinjalin jep, për me e këti gishtin, apo? Dhe kjo po kalët. Kjo po kalët. Dhe Allah zë gjelë, prap po kryon lëkur të re, për me shiu akoma dënimin dhe kështu tërkohën. Ka pas prej selefit, ka pas, që kur i kanë dëgju këto haditha, apo kur i kanë dëgju këto gjëra, për gjehenemin, që Allah zë gjele ka kryuar për gjehenem lit, thët e kemi marë qirin apo diçka nga zjari, edhe i ka thonë vetës o Ergin apo mund me bajt. Të e lëviz gishti. Të e lëviz gishti, tërkohën. Apo mund me bajt këtë zjarë. Dhe këtë zjarë vlazni nuk është si kur zjarë i gjehenemit. Gjadhët e nëntë herë është ma i fuqishëm se sa zjarë i këtuit. Edhe gjadhët e nëntë herë. Dhe qalët e në të shtavaj dhe më thëmë është. Aqë shumë që është. E si kur ta dinin ata të cilët nuk e falin namazin. Se qka është namazin. Na me namaz lazni të në kohën, po falim namaz, 5 vaktin për falim, edhe po friksohemi. A thua val e kemi bo që shduhet atë namaz. A na ka pranu Allah s'panu të ala, as na ka pranu. A kemi bo seqdën shpeta, a kemi bo rukun shpeta, a i kemi bo këta. Po friksohemi në herë. Po ata që s'falin heqë. Qysh është qështja aty në? Trime. Me të vërtetjën trime. Trime është më konë, me thire zani, apo me thire Allah zë vëgjelë dhe ti mos mi përgjesh. Trime, ko gja trime i forë dhe të më konë. Dënim shumë i madhë, dënim shumë i dhimshëm. Kështu dhe tjetë dënimi të cilin Allahu ja shfaqi profetit të tij alayhi salatu wassalam, Allahu na ruajt. Një burr i shtrir mbi kokën të cilit çndronte një engjël i cili e godet atë me gur derisa të ndahet koka nga trupi. Pastaj thot, koka kthehet në vendin e saj në trup, e kështu ky burr vazhdon e dënohet derisa thot kur të ndodh kiameti, se ka dënim vllaznie dhe paraardhje së kiametit. Jetën e berzahut, apo jetën e varrezave. Ah, si kur të kthejmë edhe njerë. Nata varit deri në kiamet, është jetë e berzahut, që shëtë jetë e varrezave. Ah, këthejmë edhe njerë, o zotë jam dë një. O ti fali veç dy rekate, o zotë jam. Këthejmë edhe njerë në dë një. Ska mu këthim rapa. Po edhe si kur të kthenin ata, prap kishin me vepruar një jetën qo. Se kështu është njëri ju. Jemi dis detit, të lëviz pak anija, friksosh nga vdekja, o Zot, o Allah pështom, kur delë vazhdon me të vetën. Kështu është njëri ju. Kështu është njëri ju. A i cilë është pabesimtar. Thot, profeti a.s. u thash atyre, kush është ky burë? Kush është ky që dënohet? I pyti Muhammed a.s. Thanë, kjo është ai që flenë në kohën e namazit obligativ dhe nuk e falë namazin. Që flenë në kohën e namazit obligativ dhe i kalonë vakti, hitë se ka gajle. Hajtë se e fali kaza. Dhe e gotat shejtani ja qëtë 500 kila në kokë për mësë me falë namazin. Thotë, kështu ka për të dënuar një person i tilë në varin e ti, a mund të lihet namazi vllazni pas kësaj? Pi potencën këtë gjëra, si shtashën fillim, fe dhe kirfe inë në dhikraten fe olë mu'minin,
përkujto se përkujtimi ju bën dobi besimtarve, edhe pse I din këto gjëra vllazni, na herë kur përkujtohesh, është më mirë. E din rëndësinë e namazit, por se mi përkujtu, mi bo refresh, është më mirë. Apo, mi bo refresh. Thot si është puna me ju, o njerës që nuk faleni, dhe e bio dhe Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Haythemi, thot kanë përmendur se një grua nga Beni Israilit, erdhi tek pejgamberi Musaj a.s. Një grua Beni Israilve, erdhi tek Musaj a.s. Edhe I tha, o profeti Allahut, unë bëra thot I moralitet, dhe fmijen që lindi se rezultati këti veprimi e vrava. A ka pendim për mu? Ka bo me zinoni fmi. Edhe tash mos mu morë vesh, hadhe mytë edhe fmin. Qysh me mojt atë fmin e zinaz, se njerëz dhe thënë ti, a e kone martume, që a ki bo? Ku e gjithë e këtë fmi? Atëherë, I ka bo dy mëkate, kështu të qëtë në shejtani. A ki vrejt vlazni, kur njeri ju njëherë ren, atëherë për me mbulu këtë ren, duhet edhe njëherë me rejtë. Rena renën vazhdan. Që ka thënë I Belkaimi, mëkati mëkatin e sjellë. Për atë arsye, që ka bo kjo? Ka bo zinon, u kryj bon e zinon, pendoje të ka lozo gjerë. Mos e bon edhe veprimin tjetër, që me mbyt një foshnje. Pse se marë njerëzit për më shojnë? Po u kryj e bon e me tash. Kanë me të pa, prap kanë me të një njerëzit që e ki bo atë veprim. Nalu. Po shëjtoni është ai që I manipulon. Shefe tash krimin ti. Mbyte fëmijën. Dy mëkate. Edhe shkoj tek Musaj a.s. O pejgamber. I tha unë këtë dhe këtë e kam bërë. A ka pendim për mua. Pendim që kam e gjithë në botën tjetër. Thot Musaj a.s. Dil, largoju, o ti e shturur. Dil, hiqë më prejsyve. Hiqë më prejsyve, ki bo më katë shumë të madhë. Kështu Musaj a.s. E largoj atë këtë bëri nga frika se do t'i vinde do një dënim nga Allah, këtë e bëri. E njëta grua erdhje dhe njëherë. Prap I tha Musa a.s. dil. Prap edhe njëherë I erdhë edhe o Musa, atër Allah I foli Musa e të dhe I tha. Sa I më shirë shumë Allah s.w. Ki bo zina. Ki mytë fëmijën tëndë. Edhe u friksu Musa a.s. Qysh me thonë për të pranon Allah zë dhe gjelë? Ki mu pëndu, qysh për të pranon pëndimin një aspekt? U friksu. Atër e thiri Allah zë dhe gjelë Musa e në selam dhe I tha, o Musa, përse e largove të pënduarën? A nuk e ka ditur se kush është me I ketë sësa jo? A nuk e ka ditur? Nuk e ki ditur se cëllë është ma e keqe sësa zinaja dhe vrasja? Hale ma e keqe. Këto jëndë këqia, shumë jëndë këqia, së diskutohet. Po a nuk e ki ditë se cilë është halo ma e keqe. Thot Musa I tha, kush është? Ndërko që ajo ka bëri moralitet dhe ka vrar. A kom gjuna matë madhë, përveç shirkut normalisht. Allahu I tha, lënsi namazit. Lënsi namazit është akoma më I keqë, ka më katë, akoma më të keqë, se sa zinaja dhe këtë tjetra, vrasja. Me lënjë në namazit. Për atë arsye, në mesin e djetarëve dhe lazni, ka e këti laf që personi I cili nuk e falë namazin, a është musliman, a është jo musliman. Ne kemi bindin që është musliman. Së pëfutëm në këtë qështje. Por se është mëkatar shumë I madhë. Se e ka urnu Allahu, është farës. Thotë lënë si namazit është me I keqë të ka Allah, se saj që kryë një moralitet dhe me I keqë se që e ka vrof mine vetë. Po them është me I keqë, po edhe ajo është e keqë. Mëstë keqë kuptohet që e neglizhuam qështjen e zinase dhe vrasje, edhe ajo më katë shumë I madhësht. Por se kjo akoma më I madhë, hala më I madhësht. O lënë si namazit, a nuk ka ardhur koha që më ju këthy Allah së për në tala, pasi që I shpjeguam të sene. A nuk e ki friga dhona zë vëgjela. Vallahi billahi, këtë ata që e ngojnë që të dërsi, qofë në përmjet YouTube-ës apo Facebook-it, mas dëgjimit që ti dërsi, që sa I këshile, nëse nuk janë isish mu falë namaz, kom frikë për ti. Ditën e gjukimit kanë me dalë, Allah zë vëgjelë, thash dëshmitar ka me të shu. E ki dëgju, thëtë këta. E ki dëgju.
dhe thot nuk ke vazhdu me namaz, nuk ja ka fillu, nuk ja ke fillu namazit. Olën si namazit, a nuk ka ardhur koha që të pendohesh? Pendojë. Sa Allah zë vëgjelë është taj që falë. Ktheu tek Zoti yt, Ubejde bin Abdullah kur e pyeti Aishën radhiyallahu anha për smundjen e profetit alayhis salatu wassalam, Aisha radhiyallahu anha tha, ai alayhis salam e humbte vetë dijen nga smundja dhe kur vinte në vete thoshte, o Aisha, o falën njerëzit. E, ishte në agoninë e vdekjes. Edhe pyste, au falen bre njerëzit, halo, au falen. Ndërsa fatkecisht të një të disa ple që kemi një traditë si të smut e le namazin. Një avë, dhët ditë, dy avë, tri avë, një mu, është smut, smut jam, yzyrli jam. Sahibu el udhër. Më thonë është, sahibu el udhër është i arsuetum me një aspekt. Kështu e marin ata, që jemi të arsuetuar jo, Namazin ti mundesh me falë edhe me sy mshel. Me sy, do më thonë, pa lëviz trupin, vetëm me sy e falish. Mundesh me falë kur jenë luft edhe gjatë lëvizjes. Atër thot, i tha jo i dërgore Allahot, Aisha. Profeti Arisat Sam u la dhe pastaj deshi të ngrije, po humbi vedien, ta ma muqu e humbi vedien prap. Deshte me falë namazin, në qatë gjendje. Thot më pas profeti Arisat Sam, prap e pyti. Ojo Aisha, a e falen namazin njerëzit? Tha jo i dërguar e Allahot, a pet kështu? A u falen njerëzit, ojo Aisha? Tha jo i dërguar e Allahot, a u falen njerëzit, disa erë? A i sallallahu alaihi sallam tha, urdhroni Ebu Bekrin që t'ju pri njerëzve në namaz. Se s'pë mujene. Urdhroni Ebu Bekrin që sa ta e pritën, subhanallah. Nuk i thanë, hajde ma shpit, ja Resulallah. Po pritëshin. Sa që ndo njëherë kur donin me lajmru Muhammedin a.s. se kishte gjamin ofër shpisa, po në gjithë me shpin. Shpia zbashku me gjamin. Nuk ja bonin kështu vlazni, po me thoi kështu. Qështu ja bonin? Veç me thoi kështu. As kështu si ja bonin. Vetëm e vetëm, mas me shqetsu Muhammedin a.s. Kështu kanë qenë sahabët e Muhammedit a.s. Kështu ka qenë gjenërata ma e mirë në fëtyrë tokës. E ti qohësh edhe i godet sahabët. Edhe i thush qafira sahabëve. Po ata ta kanë transmitu dinin Allah s.w.t. Kur ti e godet sahabion, që ki bo? E ki godit Muhammedin a.s. Allah s.w.t. ka përmend sahabit në Kur'an, muhajjart edhe nësart. Edhe ti pe godet ata. Nëse i godet që ta, vlaznit që tu, qëlimi është me më godit edhe mu. Se ju mu për më dëgjoni, unë juve për jep. Sepse direkt hoxën se godet, e godet gjematin. Edhe në përmjet gjematit, dënë hoxën me godit. Apo? Një ta gjokë shtu ka qenë edhe me, Muhammedin sallallahu alaihi sallam, të cilët e kanë dashur të godasin. Profeti a.s. ishte në momentet e vdekjes të Aisha radhiyallahu anha, dhe shpirti ti doli duke e patur kokën e ti, midis krahërorit dhe qafës time. Midis krahërorit edhe qafës time e kishte kokën Muhammedi a.s. Ndërsa ti njëri qohësh edhe flet edhe i thu i morale Aishës radiallahu anha. Ti s'ki ven botën tjetër. Nëse kështu me ndonë edhe vazhdon me këtë bindje, pasi që Allah zë gjele pastrej Aishës radiallahu anha nga shpifjet, që e kanë bërë, munafikat, ti nuk ke në botën tjetër asgjë, nëse vazhdo me këndë bindje me vdikë. Duke qenë në shëshrinë e Aishës së pastër, të cilën Allah e ka pastruar në derën dhe figurën e saj me dërgimin e ajeteve nga Kur'anin nga 7 palë qiej, ju thofshin duar dhe gjua atyre që hedhin baltë mbi nënën e besimtarve. Nëna. Ajo është nëna e besimtarve. Gratë e Muhammedit a.s. nuk lejohet pas vdekjes Muhammedit a.s. mu martu me diko tjetër. Sepse jo nëna në fe, nëna të besimtareve. Aisha radhiyallahu anha thot, doli shpirti i ti, sallallahu alaihi wasallam, dhe koka ati ishte mbështetur midis krahërorit edhe qafës time, thot. Qafës sime ishte mbështetur. Pas të e thot, a e dini se për qëfare porositi, o vlove jam.
para se me vdik. Koka e ti ishte tek krahërorjet edhe tek qafa Aishës radhiyallahu anha. A dini çka e porositi Muhamedi alayhi sallam? A porositi për pasurinë, për shtëpinë, për djemtë dhe vajzat, për të afërmit, për atë që posedon. A porositi për këtë sene? Jo vallahi. Por çka e porositi? Es-sala, namazi. Para vdekjes, o vllazni. Para vdekjes e përsëriti disa herë namazi. Falne namazin në një aspekt. Sepse namazi është shpëtim, namazi është tyllë dinit Allahut azza wa jall. Dolë, thotë profeti a.s. Thoshte profeti a.s. Oja ishe, duke qenë në qastet e vdekjes, namazi. Dolë i shpirti pejgamberit a.s. me fjallën namazi. A që është i rëndësishëm namazi, pas fjallës la ilaha illallah. O lënë si namazit, a nuk ka ardhur koha që të kthesh me pendim të këzoti ytë? A nuk ka ardhur koha që të falësh? A mund të lijet namazi për shkak të dynjos kalimtare? Pasha Allahun nuk lijet. A mund të lijen mirësit e gjennetit që Allah i madhruar ka përgaditur për robrit e ti besimtar? Pasha Allahun jo që lijen. Jo që nuk lijen. Atër o lënë si namazit, filla e fale namazin dhe adhuroje Allahun subhanehu ve ta'ala deri në vdekje. Kjo është një origjina e këti materiali që e ka përmbledhur vllau jon Unes Sheme, është nga hutbja e Sheh Suleman Mubarak, Allah mëshiroft, por me disa shtesa dhe ndryshime në radhitje nga ana e vllau ton Unesit. Allahu i shpërbleft, subhaneke Allahumma ve bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الله يندرفتك